Me 67 vota për, kuvendi ka miratuar ndryshimet e ligjit për shoqata dhe fondacione, sipas të cileve klube, fondacione e shoqata nuk do të mund të regjistrohen nëse në emrin e tyre thirret për vazhdimësi të fashizmit, nacizmit, Hitlerit, bashkëpunëtorëve të tij dhe personave nga Reichswehret. Gjithashtu me 67 vota për, asnjë kundër dhe të përmbajtur, kuvendi ka votuar ndryshimet identike edhe në ligjin për parti politike. Sipas ligjit në Maqedoninë e Veriut nuk mund të regjistrohen parti politike nëse në emrin shkaktojnë urejtje kombëtare, racore ose fetare, jo tolerancë etnike, gjenocid, ekstremizm, përhapjen e fashizmit e të ngjashme. Me ndryshimet ligjore dhe pas hyrjes në fuqi, partive politike u është dhënë afat prej 3 muajve që të harmonizojnë emrin, shenjat, programin, statusin dhe qëllimet me dispozitat e këtij ligji. Maqedonia e Veriut nuk ishte ndalesa të këtilla rigoroze për ndalimin e emrave nacist dhe fashist deri në momentin kur bulgarët nga Maqedonia nuk formuan shoqata në manastir dhe Ohër me emrat Vanto Mihajlovit dhe mbretit Borisi III, që vlerësohen si bashkëpunëtorët e fashistëve në luftën e dytë botërore.